Thank you.
Thank you.
Zagorom. A već vam i strago voli. 5 minuta, gubite i 5 minuta se vam. Vodite, devo. Thank you.
Еще. Мой родин на там иду я чем потом он и раз все пяти лет. Два два кадусаер иди, кадусаер сундура, папа джина. Поплав миру. А что и мужик, кара рыча. Мафорт! I feel like I got one.
çok zor. Şu an tek çok zor. Hissediyoruz. Tamam. Haydi. Buenos dias, iyi ki yine fora be. Bravo. Ay. Ay. Ya, tir.
Kure mbaj tjetër në shkrim këta hëtë. Brilla të po. O të e po si ta je kështë njëri? A më që e i të vini në natë, i vojë të njëllë. Dini në të lëjë. Që? Po që? Bravo,
O Fator, só treineri. Treineri jako. Só treineri. Thank you.
Vërtiti ma shumë 0-0, bro. Vërtiti. O, Sejit! Sejit! Bushe një rec! Mo! Thank you.